Në Maqedoni janë importuar 10 herë më shumë beturina nga sasia e përgjithshme që e gjenerojnë qytetarët brenda një viti. Soza Gërçeva nga Zëri i Maqedonisë në debatin e mbrëmshëm Klik Plus në televizionin 21 kërkoi përgjegjësi penale për të gjithë të përfshirë në këtë zinxhir. Ku e japë një të interes një dhe bide me truje njëso u vëzën otpat? Ku e ta dramatisha në odgovornos kojo është një se slučive i po mene ovoj ova cijela rabota treba da završi ne s ostavki, a gledam deka nemat namera duri ni ostavki da dadat, tuku treba da završi so krivična odgovornost na site oni činiteli koji što se votoj lanec na nabavuvanje, preravotke i taka natamu na toj otpad. Ljupqë Ristoski nga Integra tho se tendensën e importit të mbeturinave ka nisur VMRO dhe PMNE, por si qëton e njërta në mënyrë korruptuese ka vazhduar edhe nga ana e LSDM-s. A vi imate zgolimovanje në uvoz za stotici milioni evra godišnje. I ne znajeme kada je toa. I vnimavajte, toa go vovede VMRO DPMN izvoredno koruptivno, si go proloži Socijaldemokratski sojus izvoredno koruptivno, i volko citi ovcite na broj, a narodot ke se guši vo zagadeno. Zëvendës ministri mjedisit jetësor Jani Makraduli thot se më shumë import ka pasur në vitin 2015 dhe 2016. A i shton se tani mund të importohen beturina, por vetën nëse reciklon e jo të magazinohet. Ke së obidem të odgovaram za uvozot në otpad vo period koga sum bil bez rabota. A to e deka vo 2015-16. И увезена најголема количина на отпад. Ама сега станува збор каков е тој отпад. И дали тој отпад се користи за нешто. Значи, во Република Северна Македонија не можете да увезете отпад за да го складирате. И затоа Дрисла никогаш и не добила дозвола за да може да земе од некаде отпад и некаде да го стави. Си везува отпад единствено за да се преработи. Si pas të dënave statistikore që i publikoi Radio Evropa e Lirë nga viti 2012 deri në vitin 2014, në vend janë deportuar mbi 8.200.000 ton beturina, që është më shumë në krahasim me sasitë e importuara në vitet paraprake dhe ato që vijojnë. Njëkohësisht të dhëna tregojnë se vendi ynë mesatarisht në nivel vjetor prodhon nga 700 deri 800.000 ton beturina komunal, nga sasia e përgjithshme e cila në vitin 2014 është importuar nga jashtë, më së shumti është importuar nga Bullgaria. Tani për importin e mbeturinave, këtyre ditve është aktuale dhe në Bullgari. Prokuroria në Burgas ka hapur hetim kundër kompanisë, ku në strukturën pronësore figurojnë edhe shtetas të Maqedonisë Goran Angelov, i cili ishte drejtori deponisë Drisa dhe Blazhi Ignatovski, i cili në Drisla paraqitet si partner.